Jemi drejt për së drejti me pjesën e parë të emisionit Sport Show. Për 2 vjet ishim në ankthin e kualifikimit në Euro 2020. Shtetet e vogla, si që është Kosova, rallëherë ndodhë të besojnë në rezultatet të mëdha, por ja që Kosova po ndronë dhe me të drejtë pre të luaj në garën më të madhe të futbolit evropian. Pas kualifikimeve rrugën për evropian, Kosova do të përshkoj për mes ligës e kombeve e për këtë garë, tash më dim gjithçka se kur dhe ku do të zhvillohet. Mysafiri ynë, që është kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, zotri Agim Ademi, ishte në Njën të Zvicrës të premten ku u hodh shorti i play-offit. Me të do të flasim për shortin, por edhe për knatësinë që ai e përjetoi me kombëtarin e Kosovës në futboll për gjatë këtyre 2 viteve. Kryetar, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma. Mirëserdhe kryetar. Kur jeni zgjedhur krye të Federatës së Futbollit të Kosovës, a keni paramenduar një rrugëtim të tillë me rezultate të tilla dhe me kaq shumë emocione sot ka dhëruar ekipi i Kosovës për se jeni krye të shtëpisë së futbollit? Në fakt ju them të drejtën, jo. Kombëtarja jonë, ekipi jonë ka te kalu pritshmëritë tona dhe të shumë njerëzve dhe ekspertëve të tjerë për futbollin, për vetë faktin që ka pas rezultate thëmë drejten të jashtëzakonshme, nuk mund t'i quaj deri sot të kualifikohemi, por në atë rrugë jemi të cilat faktikisht edhe posë u kualifikum, unë mendoj që kjo ekip, ky formacion dhe ky format i garav që e kemi zhvillu deri me tani, kampionati evropian, ka qenë pjesë e cila jo vetëm kënaqësi, po ka tregu edhe një forcë të Kosovës për vetë faktin që ti jesh pretendent. Deri në minutat e fundit, ose 18 minuta në ka ndonë nga kualifikimi, realisht nuk është e vogël për Kosovën, sepse ka shumë ekipe që sa vite e vite edhe nuk ka nërë dhe reati, ose ma mirë të themi, nëse e shojmë grupin me kënë kemi të bojmë, me kënë kemi pas të bojmë, na automatikisht në kam lërsu si outsideri këti grupi, sepse kanë qenë ekipet ma me përvoj, ma të mira, ma të thjesht me futbolistë dhe me emna shumë, ma shumë dhe ma me përvoj. Po është edhe rezultatet e Kosovës kualifikimet e botërorit, ka qenë një mendimi i tillë që do të jetë outsider, ashtu është? Po, mirë po, me lojt tona, me organizimet tona, kemi të regu që nuk jemi ata që po mendojmë, po një farë forme, mu vje mirë që kemi arsytu edhe pranimin tonë, sepse e kam po që vërtet kam bot pa drejt që kemi qenë 10 vite jashtë futbolit dhe automatikisht këtë organizim ose këtë rezultat nuk do t'ja dedikoja vetëm vetës apo këti formacioni, po ju e dini Federata Futbolit kanë qenë edhe një 4 generata para me, një 4 kryetarë të Federata, për cilët e kanë kriju këtë vazhdimësi dhe kemi arë deri të momenti pranimit në udhëheqjen e ish presidentit Vokri dhe tani këto rezultate në udhëheqjen time, por gjithsesi kontinuiteti dhe ajo lidhshmëria që ka qenë nga ajo pjesë e para luftës, ose nga jo pjesë që kemi qenë jashtë stadionëve, jashtë UEFA-s dhe FIFA-s, dhe e kemi majtë gjallë futbolin, është për lavdat dhe si mështë ishte ajo periudhë, sigurisht që shumë afështirë dhe ta kishim edhe sot, edhe pse, shumice nëse flasim për rezultate, shumice në këtyre futbolistave i kemi nga diaspora, të bashkëdhetarë tonë të cilet realisht kanë ikur prej represionëve të ndryshme nga ky vend, dhe me sakrificën që e kanë bërë për veti dhe për neve këtu, dhe me thonë, në gjitha aspektet edhe në aspektin ekonomik që thjesht ju ka rrë bara për vetë që kanë ikë vetë, ju ka rrë bara me majtë dhe familjet e tyre të cilat kanë jetu këtu në atë kohët më të vështira të Kosovës, dhe tash nga gjitha jo malë dhe nga gjitha i thjesht largësi ose mangësi e prezencës ty në Kosovë, për ja u bojnë fëmijët e tyne, tash i për na bojnë krenar ne dhe ata. Pas kësaj kampanjet sukseshme, kryetar, pritjet e kosovarve janë rritë, edhe ashtë gati federata me vazhdu me një organizim të mirë për me jakëthy tifozve gjithat për kraje që përja bëjnë kombëtarës të Kosovës. Federata sigurisht në organizim të mirë është në ngritje e sipër, sepse ju e dini si organizimi jo në ndesheve dhe sigurisht organizimi federatës, kushtet e federatës për një ekip nacional dhe jo vetëm të ekipit A, por edhe të ekipeve zinxhirë, por sidomos të A-s, me këte identifikohet gjithë shtetë, faktikisht janë të nivellit high level që thuhet në UEFA dhe jemi nërë 20 federatat
më të organizuara për sa i përket aspektit të ndeshjeve dhe sa i përket aspektit të ekipit. Dhe normalisht që jemi të gatshëm dhe do të gjithsesi do të jemi një hap para që mos t'i lëmë asnjë të metë ose asnjë detyrë tjetër këtu në djemë përveç fushës, çu që kemi bërë deri tash fushës së gjelbër dhe këta nuk kanë nevojë të mirën me asnjë gjë tjetër sepse jam i lumtur që kemi arritë, domethënë me ekipin tim, me komitetin ekzekutiv dhe me ekipet organizative që i kemi në Federatën e Futbollit, që të jemi aq të organizuar sa mund t'i dalim shumë lehtë dhe mund t'i pyesim, t'i shohim në sy se cilin futbollist që të shohim o dëshirën ose nevojën më të vogël që e kanë, jemi gatshëm, jemi shumë të gatshëm që të ja u plotësojmë edhe dëshirët e vetme eventualisht nëse ka, por deri tash sigurisht i keni pyetur edhe futbollistat vet, të cilët gjithmonë thonë që gjithçka e kemi në rregull dhe nuk ju mungon asgjë. Sigurisht që do të vazhdojmë prapë dhe sa përket publikut do të mundohemi të organizohemi dhe t'ja u rikthejmë këtë përkraje, edhe pse mangësinë vetme që e kemi, mund të them e kemi për karrika, për ulse në stadionin e qytetit Fadil Vokri, e kemi vetëm këtë stadion i cili do të kalojmë patjetër, do të klasim për stadiumin. Po sigurisht po i ka Fadil Vokrin qoftë për stadionin këtu. Këtu është pyetja për a mund t'ju rikthejmë publikut dhe pikrisht ato po mundohemi ta bëjmë që t'ju rikthejmë këtë përkraje, edhe pse jemi mundu dhe kemi bu duke ditë që ne kemi lënë biletat shumë lirë, çmimi i bileta është shumë i lirë, do më thonë, dhe nuk i kemi shtrajtu asë njëherë biletat, kjo ka qenë për faktin që shumë shikus të antë, e kam për kra ekipin tonë nacional edhe në Shkodër, kur kemi qenë, dhe ju ka kushtu, ka qenë shumë e kushtueshme ardhja atyre në Shkodër, shumë mashtrajt atje. Mashtrajt dhe këtu realisht jemi mundu, një satisfakcion jo një ka qenë dhe një farloj shpërblimi ose një farloj falenderimi metja këtyne bileta të lira sanë dhe sidomos dardanëve të cilët kanë qenë dhe jo një tjash zakonshëm, ata jo në ajo knaci ose ojka ose ëmbëlsira e një ndeshe të cilët sincerisht për i thëmë ata kanë bo një koreografi në vazhdimësi jash zakonisht e mirë dhe sigurisht që përshka këtu në asë njëherë Federata Futbolet nuk ka pas asë një denim vetëm lavdata ose asë një vreti përves lavdata që kemi pas për ta se kanë tregu një klasë dhe një kulturë të thjesht që nuk e kanë shtetet tjera në Balkan. Jam shumë i lumtur që dardanët janë të tillë. Para se fillojmë te diçka tjetër, kur i përmendë biletat, ka diçka të re, është përmend që po hetohen nga prokuroria disa persona. Ju si federat, a keni marrë ndonjë paralajmërim ose a ka kërku dikush ndihmë nga ju që t'i ndihmoni në procesin e hetimit të kësaj çështje? Çdo dokument të keqë na e luftojmë, sidomos bileta, i kemi thirrë vetë dhe i thirrëm çdo herë, po ta keni të qartë se Federata e Futbollit as nuk është organizatë shtetënore, as nuk është publike, është një OEC, produkti jonë, është na dëshira e jonë, do më thëtë që keni pa, ju në qeki si ndodhi. Nga online i nëzirën për interesat të tyre, për interes të federatës i nëzirën dhe i shiten ashtu si zdeshtën vetë, kujna deshtën i seleksionun, kujna deshtën me dhëmë biletë. Ndërsa të ne, faktikisht, nuk ka deri sot, jemi paraqit një 2-3 raste të falsifikimit dhe nuk ka deri sot asnjë diçka që është një abuzim ose që është bënë ndonjë abuzim dhe nuk mund të bëhet. Kam qef që thjesht mos të jetë një drejtësi dhe mos të jetë për një arsye vetanake ose për një interes të veçantë që dikush se mund një biletë dhe me bënë një shkrim ose dikush se mund një biletë e ta bëjë një hetim. Këto e në diçka që nuk thjesht nuk i përkasin, nuk na përkasin asë ne, nuk i përkasin asë në gëndën të tërë. Po, kjo puna tregu zinë do në tretë botën, kështë që është problem me ndonjë. Tregu në zidët e njekin dherën fundit. Mundesh me zbut, po jam e ndonjë. Jo, jo, dherën fundit e njekin edhe jam përkrasin asoj punë, sepse ne, kërë kemi e tu, që nga ka nërë të dera disa bileta të falsifikura, që mi e në kesh për aty në njëzve që edhe i kam le, në vetë i kemi thirë me sigurimin tonë, me policinë që i kanë qenë aty hetus, dhe i kemi thirë edhe prokurorinë që dhe të miren me ta, sepse ajo është dukuni që nuk nga përket ne. Po sigurisht kjo është pjesë dhe entuziasmi dhe dëshirës madhe për të qenë në stadion. Cili ka qenë momenti më i lumtur për ju personalisht gjatë këti rrugtimi në kualifikimet e para evropiane? Momenti më i lumtur sigurisht ka qenë ndesha me Azerbejxanin, kur ka qenë ndeshe vendimtare që apo bomi kampion të grupit C, apo jo ajo ka qenë knatësia dhe thjesht në momenti më i mirë që këmë një vetën shumë krenare, këmë një vetën shumë të fordë dhe këmë një vetën të lumë të në shumë dhe njëri me fatë që i këmë pri dhe jëmë këtë kohë që i pri kësoj generate dhe i pri kësoj federate. Në duhej një barazim, po një poshtëm 4-0. Absolutisht.
përveç momenteve të hidhura kashi kësaj pjese, duhet jenë edhe momentet jo të mira, cilin e kështë dalu si një moment jo shumë të mirë, të paktën që s'të ka bo me undi mirë gjithë kësaj periude. Këtojnë momentet e knatsisë, që thash ndërsa të hidhura, normalisht që ka dhe momentet të hidhura, po në vetën e kom një thjeshtë momentet të hidhura, kam pas dhe vetën e kom një shumë keqë, kur janë lëndu ndo një futbolist, kur ka ardhë rasti që i kemi pas Mongi, Kryziun, Zenelin, Rashica Niko, Masnej Tasha dhe Muricin, atojnë thjeshtë që një vetën shumë keqë, dhe normalisht gjdo ndeshe një vetën keqë, por një shikusi cili mund tjetë e dera ose sidomos, kur më thirë dikush të hinë stadionë dhe më thetë o kryetara ka mundë që një bilet, besoni që e një vetën shumë keqë, sepse më duket si kur në jam maj, si ja ku më dalu ati, mësë mi po ato atë ndeshë, ose mësë mi adhon atë knatësi. Ajo është momentet matë kësia në futbol i kom këto. Mund me të thonë matë hidhura. Oke, qëtë bota ka shkru për pritjen që është bërë komtarës së Anglisë, kemi qenë top lajmë kështu në mediat botërore, kur shkruaj në Anglisë, me mërëves gjithë bota. Cili ka qenë, përmenej, cili është komenti juaj edhe cilat kanë qenë për shtypjet që ju kanë thënë ju, qoftë nga FIFA, UEFA, ose qoftë nga Federata Futbolle e Anglisë? Ne këte kemi bërë për dy arsye. Arsye e parë është futbolli, të cilin e kemi obligim, dhe është dashtë për shkak se në këtë region, ata e një shumë këtë gjithë mund, dhe për të reguar që ne dalojmë nga regioni ku jetojmë, faktikisht ju kemi të regu që sepse shumica për i tynë nuk në kanë njoftë në bazë të luftës që ka qenë, në bazë të intervenimit të forcave tynë, sepse kanë arë shumë shikus që kanë qenë të moshës 20 vjeqare që faktikisht kanë lindur mas luftë dhe nuk e din. Ne kemi një si obligim që e kemi të futbolit, sidomos kemi dhonë shumë mesazhe për shkak të racizmit që mos në ndodhë në rasisht që të na dikush të jetë pjesë asaj kampanit të racizmit që është që jemi kundër gjithsesi. Dhe për atë shkak i kemi marrë dhe regullat e UEFA, sepse ju e dini që UEFA edhe FIFA kanë regullat e veçanta për racizm. Po edhe një falenderim poplit tyne që nga kanë dimu, ndoshta ka t'inglu Për dikën dishte e ti, por kur dollën disa fotografit, luftës, edhe të shtarve që ndihmonin fëmijët i të kalonin atë atilat me gjemba, po besoj që o zbëtë. Besoj që e kanë kuptu, pse? Realisht nuk më ka pëlqy vetëm kjo pjesa e stadionit e futbolit, sepse ka pas ma shumë gola se sa faktikisht ka qenë loja. Loja ka qenë asë shumë e mirë, ose shumë e barabar se sa rezultati që ka qenë, por gjithsesi Anglia është Angli dhe unë jam shumë i lumtur që kemi mujtë të bëjmë një organizim të tillë, i falenderoj të gjitha ta pjesëmarrës në organizim, natyrisht edhe juve, mediat, sepse keni pas gjithçka pozitive të shkruara, po sidomos komplimentet që tani i ku marrë në UEFA bashkë me Komitetin Ekzekutiv dhe me Sekretarin General, realisht me thonë drejten janë tepër të mdoja dhe thjeshtu në jëmë. Besoj që jam njëri modest dhe nuk kom qef me shumë me bo pompozitet edhe për veti, po bile një zyrtari UEFA-s ta rral her ka marrë, ose se moj men kur ka marrë dikush komplimente matë mira se jo, pikrisht për kitë punë që e keni bojë ashtë zakonisht mirë. Dhe sigurisht që ato të bojnë më një mirë, sepse përveç komplimenteve, faktikisht edhe reputacioni jo në shumë maj madhë, reputacioni jo nështë, ose vlera jo nështë krejt tjetër tash edhe në UEFA, u shtu edhe ma shumë, për vetë faktin që jo vetëm që po dojnë edhe kanë dëshiren, sepse jo gjithër pun të kryhen vetëm me lutje me dëshira, por edhe me pun. Dhe më thonë, kjo e vërtetoj që është një pun. Që këtë pun, faktikisht e kam bo të gjitha organet e FFK-s, që i falenderoj shumë, Komiteti Ekzekutiv në krye që i ka pasë që i kandidatyrë, dhe ekipin organizativ të ndeshës, të cilin e kam bo një pun perfekte dhe një pun jashtëzakonisht të mirë, të cilet jo vetëm këtë ndeshë, po gjitha ndeshët janë për lavdata se cili sektor që është marrë me këtë pun dhe ka punu me këtë. Me gjitha të, shpresoj që edhe në të ardhmen do të punojmë që të marim edhe lavdata të tjera, me qenë se të premtën është hedhur shorti në Nion të Zvicrës për ndeshje gjysmë finale të play-offit në Ligën e Kombeve dhe ju keni qenë prezent aty në Atrigoni. Fillimisht si u vendos që ndeshja me Macedoninë të zhvillohet në Shkup, duke qenë se më herët është përmend që do zhvillohet në një teren tjetër? Tani ajo është drejtë e Macedonisë,
por normalisht si në këto lloj ndeshës ndikon edhe UEFA, por Macedonia ka qenë ajo e cila e ka dhënë, si thuhet, lajmin e para, ose e kanë pas dëshirën e tyre se të luajnë në Shkup. Tani më besoj që ajo do të jetë edhe zyrtare, por sigurisht që po mos dashte ose të kishte ndonjë opcion tjetër Federata Macedone, mund të kishte edhe një stadion tjetër, gjë që besoj që është bërë shumë mirë dhe besoj që është edhe dëshira juaj të luajnë në Shkup. Dëshira jone gjithsesi, po është bërë shumë mirë dhe është zgjedhja më e mirë mundshme për të dyja palët, sidomos për Macedonë, sepse një ndeshje e tillë ku ka të bëjmë me popullat përzime që e kemë ne edhe Macedoni dhe me ekipet përzime, ju e dini 5-6 futbolistë shqiptarën që luajnë atje, pa, dhe jemi kasafër dhe jemi në marrëdhënie të shkëlqyeshme, realisht në stadionet e tilla, si që është ky, do të bëhet një organizim shumë më mirë. Edhe nga aspekti i sigurisë është shumë më mirë që jemi në Shkup për ta, jo as për ne, por edhe nga aspekti ekonomik, sepse stadioni në Shkup dikur i merë 33.000 vend, aso i ka. Sartë. Dhe nësa ashtu, dhe më thonë, planifikohet që tjetë i përplot i mbushur me shikus. Dhe po sigurisht që... Po shikus po, po qëfar shikus? Sigurisht që do tjetë, po tani shikus të e futbolit janë shikus futboli, por besoj që duke pas parasysh ta që ka popullat përzime, do të ketë ndoshta pak ma shumë se hera u tira në këtë ndeshje. Ndoshta do ta ndjekë rrugën e Çekisë, që vetëm me po ne sigurisht po kemë edhe shtetas atje që janë. Jo, ne sigurisht do të ta kemë problem me na takojnë biletat, ne na takojnë biletat as son atakojnë dhe sigurisht se mbas të marrveshjeve dhe marrëdhënieve që i kemi me Federatën Macedone do të mundohemi që të kërkojmë bileta edhe më shumë. Sa bileta na takojnë edhe sa bileta kemi mundësi me i kërku prej Federatës? Ne na takojnë 5% që i stadionit. Dikon po i bie unë që shpo e logarës, dikon 1600 bileta. As na bien, dikon 1800 bileta. 5% e stadion, plus 100 oficiale, sigurisht që na i dhonë. Rëdhë 1800. Faktikisht atu dikon 1800 bileta, por besoj që do të kanë mirë kuptim, do të na ndojnë një pjesë, si që kemi bona për anglezët, kur ka rastet tila, që kemi ndojë jugun, dhe nëse jemi të gatshëm ose ka shikus asë për atë pjesë që na ndojnë, besoj që do të ndihemi mirë dhe do të gjindemi mirë. Pavarësisht që kjo vetë sa e begaton pjesën e fushës, sepse interesi më i madh është në fushë dhe i Macedonisë dhe i Jonis, kalimi i kësaj faze, sigurisht është me një kom në Evropë dhe ne besojmë shumë dhe shpresojmë shumë që do të jetë një spektakël dhe do të punojmë që ta bëjmë një spektakël që mos ndodhë në dikuni e kese dhe sigurisht nuk do të ndodhë sepse jemi në marrëdhënie shumë të mira edhe si federata, po edhe si shtete edhe si popull, pjesë thjesht i kemi pjesë të pandashme të jetës tonë edhe Republikën e Macedonisë edhe Macedonia Republikën e Kosovës. Si e vlerësoni aspektin e sigurisë të përballje? Aspektin e sigurisë e vlerësoj mirë se ky stadion jep mundësi për siguri, sepse është krejtësisht i kontrollueshëm. Ka edhe kamera, ka edhe gjithçka, domethënë që ty të jep më kontrollu, është në një pozicion ku edhe nga forcat e sigurisë gjithmonë është i monitoruar. O i qasë shumë gjitha aspektet. I qasë shumë gjitha aspektet, për vetë faktin që ofër atë e ka dhe ambasadën Amerikane, e cila monitorohet dhjet si monitorohen ambasadat e tjera, dhe ka organe shtetënore ofër stadionit jo në dhe ndërtesat e qeverisë, kështu që gjithë shka do tjetë sigur, gjithë shka do të shkoj si duhet, dhe nuk besoj edhe nuk kam asë një dilemë që do të ketë ndonjë ngjarje diçka e pahijshme ose ndonjë rast që do të intervenoj dikush. Sigurisht që me publikën tonë, na do të marrë me njësitet tona të policisë, në marrëveshje gjithmonë me UEFA-n edhe me Macedoninë që të jenë sa më afër dhe të shohim eventualisht nga ne dikush që mundohet me bëndë një gjest, sigurisht që do të jenë gjithçka e kontrollume, por si nuk ka ndonjë frikë ose ndonjë ngritje të jashtëzakonshme të sigurisë, edhe pse këto lloj ndeshës vetvetiu UEFA e ngrit pak nivelin, kërkon ngritjen e nivelit të sigurisë. Megjithatë, kryetari ju vetëm se po shpresoni që ndeshja do të kalojë pa incidente. Ajo që e tha Lami kuptu këto. Po më intereson me ditë paraprakisht a keni kërku nga UEFA dhe FIFA që të mbahet kjo ndeshje në Shkop. A keni kërku ju si federatë, a keni shpreh ndonjë sugjerim të paktën për çështje sigurie ose
Këtë do t'ja u kshalon. Dinë ndasi që ekziston me situatën e Maqedonisë. Do t'ja u kshalon Federatës Maqedone, ta thotë edhe si. Ata janë organizatorët e këtij fundi. Si kontribut e san, por gjithsesi dëshira ka qenë edhe biseda ka qenë për shkakun dhe ka pas për të luajtur ndeshjen në Shkup. Mirë. Do të jetë mënyra e shpërndarjes së biletave, 1800 bileta do të jenë që po mënej, nuk janë pak, janë koza shumë. 1800 bileta. Krahasim me stadiume të tjera, për shembull, kjo ndeshje me Çikin ishte 627. 627 bileta fiks. Po. Këto bileta do t'i ndajmë një pjesë të Dardant, sa të cilët marrin pjesë ose pjesën më të madhe të Dardant sigurisht. Ata që janë edhe të antarësuar se po shpesh edhe këtë kuptim, sigurisht. Është pjesa që Dardant do të kujdesen me një pjesë tjetër edhe të Dardanëve të diasporës, sigurisht se këtë rast do të bisedojmë me kryetarin e Dardanëve Lulzim Berishën që do të ka konsiderat edhe për gjitha pjesë që kërkojnë të vinë nga Evropa. E po, më Dardanën nga Evropa, donë se nuk ishin bileta, erdhen dhe ishin për zemë. O, kjo është pjesa... Kjo është fantastike. Fantastike, po pjesa ma ndishme për mu. Besoni që ata e ndgatëshëm gjithka të bojmë për këtë ekip dhe jam shumë i lumtur që kemi arrit të bojmë futbolin e këtë pjesë të bijem, sepse unë e them shpesh dhe po e përdori edhe këtu për shaman. Ushë shumë mirë që shteti sigurisht do t'ju bojë mirëqenjen këti popli, do të punojt për t'ja bojë mirëqenjen. E thom shpesh policia dhe drejtësia t'ja siguri këti popli, por jam shumë i lumë tërë që jemi bo federata pjesa e tretë që këti popli për jepëm knatsin. Nuk ka ma mirë se t'i kesh këto tri komponente, po kjo e knatsis dhe me thonë është një pjesë e cila realisht jo shpesher mund t'a kryojsh një adrenalin të tilë edhe me kumë i ditë qka. Ja që këto po e bojnë ekipi futbolit tonë, nacional, dhe është për t'a shmuar këto, për t'i shmuar këta djelë, gjithë që po e shojnë ngrocin, po e shojnë thjesht qmimin e tyne, po e shojnë edhe këta vlerën e tyne, pikrisht të këta shikus, pikrisht të këto media, që i kemi bodhe të këta fmi tonë, të cilët tani mo i kam bo idhujt e tyre, Murisin, Rashricën, Zenelin e të tjerët, ishin me dresat e tyre, derisa mund them që para 3-4 vjetë i ke po mesin Ronaldon dhe të tjerët, tani mo i kanë mesin e vetë, Ronaldon e vetë, në ekipin tonë nacional, pa dalim me emnau, 25 emna sojën atu janë të barabar dhe të njëjtë, dhe më bënë knatësi, kur i shosin i familje, nuk e kanë interes kush lunë, po interes e kanë rezultatin e Kosovës. Asniherë nuk ka asni problem kush pse ka lujtë kjo ose s'lunë kjo, po besoni, sincerisht, për ju thamë që se cili që është konkurent me tjetërin, që gjithmoni marë shambull Murisin dhe Adhe Nuhiun, po të sot të thotë trajneri ekipin cili, formacionin cili do të lujë, tjetëri ose pikrisht aj, konkurentit ti e pregadit konkurentin e ti dë vetin për loj, kjo është nësia. Kjo është thjesht qmimit që nuk paguat. Kjo është adrenalinë që... Absolutisht po. Oshtë si një familje dhe jemi shumë mirë. Oshtë mëkat që dikush për shamull, jo nga ne, nga ne do të ishte e pa falshme, nga popli jonë shqiptarë, po edhe të tjere që po mundohen nëherë me bo në i qëthuri ose në i prishet kësaj ekipe që është kësaj harmonie. Kësaj harmonie dhe kësaj ekipe. Kryetar, flasim, e lojmë pak këtë pjesën emocionale, nëse mund të temë, po kjo nuk shkëputet asë njerë kur flasim për gëmëtarën e Kosovës, po e lojmë anë ashtë organizimin, flasim pak për fushën e gjelbërt. Qysh do t'jemi aty? A duhet t'jemi euforik edhe a do t'jemi më luftëtar se sa që janë Maqedonët? Kjo i takon ma shumë ekipit të shtabit teknik, trenirë dhe të tjereve. Sigurisht, se nuk mund pa të pitë për gjasa që i ka Kosovë dhe mendimi jo. Sigurisht, po, edhe unë, sepse edhe unë vi ga fusha futbolit, nuk jam... Absolutisht. Kështu që, sigurisht, unë e kam dëshirë dhe tham, shpresoj shumë dhe besoj që nuk do të kanë ndonjë lëndim futbolist, në këthejnë ata... A rikëthejnë të gjithë? Në rikëthejnë ata të gjithë rikëthejnë në Mars, përfshirë edhe Zenelin, dhe të kenë ditën e ty nga ditë që të mujmë të alujmë në lojën tonë dhe nëse në arrim të alujmë lojën tonë dhe të jemi komplet pa asë një munges besoj në rezultat dhe besoj në këta djemë, sigurisht që edhe jo vetëm me Maqedoninë, po t'ju thamë drejten sepse nuk thuhet kështu në futbol, po për e thamë që edhe me mund thëmë lirisht që ne kemi ekipin matë mirë se trija ekipet. Por, zdo me thonë që do të fitojmë, jo gjithër fiton maj mirë, por si ekip, sigurisht që është dëshmume
edhe nga analistë të ndryshëm dhe edhe nga kushtueshmëria dhe nga analizat dhe më thon statistikat që bëhen del që ekipi jonë është më i mirë. Megjithatë, shpresojmë që edhe të kemi fat, sepse siç e përmendëm në ndeshjen me Anglinë, ata luajtën shumë mirë, por rezultati nuk ishte ashtu siç ishte loja, realisht, kështu që kanjherë dhe fati ndihmon, shpresojmë ta kemi të paktën në këtë moment që na duhet më shumë se çdo herë tjetër. Sigurisht. Është raportuar se ndeshjet gjysmëfinale këto të play-offit po ashtu edhe finalja në kuadrin e Ligës së Kombe do të shfrytëzohet ose do të jetë në dispozicion VAR. Ka diçka të vërtetë këtu apo ende s'është marrë ndonjë vendim? Po, na kanë thënë dhe sigurisht nuk është problem VAR-i për UEFA-n. Unë po planifikoj ta bëj VAR-in Kosovë në Ligën e Kosovës, e lënë më për ndeshje nacionale. Ku planifikohet kjo? Jam të punuar shumë me ekipin e cilës. Tek më pas tani pyetje, po, se po më duket tash më interesante kjo puna së Superligës. Ekipin e cilën e kemi angazhuar, kemi kërkuar në UEFA bile edhe këtë herë me ekipe të kështu dhe një ekipe jone do të shkoj shumë shpejt tash në Kroaci, sepse ata janë duke krijuar një varr të tillë. Dhe unë po trajnimi diçka të trajnimit, po besoj siç kemi operuar me UEFA-n bashkarisht për online që e kemi bë në fatin më të shpejt të mundshëm që ka bë dikush online. Shpresoj shumë që për sezonin e ardhshme do të mundohemi ose thjesht do të punojmë shumë e shumë për me mujtë sezonin e ardhshme të jetë varri. Nëse jo sezonin tjetër, po besoj pas 2 vitesh do të me gjatë do të jetë. Ajo është e padiskutueshme, po besoj që edhe për këtë sezon. Mirë, rikthehemi tani i varrit të pjesa tjetër. Ndërsa të ekipeve nacionale, po, sigurisht që e bien, është mirë që e bien. Është edhe, jo, a do të ketë ishte pyetja, do të ketë në play-off? Është raportuar si do të ketë. Kundër Maqedonisë do më pas. Është raportuar si do të ketë, ata i marrin masat, po kjo është nën organizim të UEFA-s dhe në aty vetëm. Jo, po ishte pyetja ashtu. Po shpresoj që do ta bëjnë. Edhe dëshira është edhe imja që të jetë varri. Megjithatë, kryetari, kemi më shumë se 3 muaj kohë deri te ndesha me Maqedoninë, pastaj edhe ndeshje tjera. A keni bisedu me dikë prej futbollistëve shqiptar që veprimtarinë e tyre zhvillojnë në shtetet evropiane apo edhe më tej, edhe a ka ndonjë emër të ri që do i bashkohet kombëtarës së Kosovës në futboll? Gjatë kësaj periude, a ka ndonjë emër që sonte mundet me u zbulu këtu? Tani për shqiptarët. Emrat i japin zakonisht vetëm kur tani bëhet në shkrim. Tani për se është për Kosovar, për shqiptarët. Mirë, sonte të paktën një nickname. Po, nëse jo emrin e flot. Për shqiptarët që janë të tjerë që luajnë nëpër klube të tjera të gjithë Evropës, tani me Kosovë është bëhet atraktive shumë. Dhe t'ju them të drejtën edhe këtu s'po du mi alon tash vetes gjithë ose komitetit ekzekutiv, po janë ata të cilët po vinë vetë thujase, po paraqiten shumica prej tyne, dhe normalisht që s'ka maknaci. Cili qenë ka i që ka kërkuve? Dhe ka plot shumë prej tyne ka, që do të vinë dhe sigurisht që do të kemi emrat e tyne në kohën kur për të rujtë thjesht si s'thuhet atë koreksin me ta që kemi folë, unë i lotë gjithmonë që ata ta japin lajmin të parit. Me gjitha të, a do të ketë nëse jo? Do të ketë, sigurisht do të ketë disa që janë, tash momentalisht mujmë jo thonë vetëm këto, 2 ose 3 futbolistë që lujnë në Zvicër dhe në Gjermani një aty, kështu që zidhën i vetë dhe mendoni vetë kush mund t'jenë. Ademi, Toma? Jam futbolist me emën që lujnë. Kemë futbolist që lujnë për Bayernin? Sidomos, do më thonë ka shumë futbolist që lujnë sot në, po flasë për kalibrin e tillë, domethënë të cilët veç janë. A janë ky kalibër? Ose po sigurisht ky kalibër, po edhe ka disa tri që janë jashtëzakonisht të mirë, jashtëzakonisht të mirë. Që thjesht këto kryetar më mirë mos me të pyetet se çtoni. Po absolutisht po, besoj me që me gjithë dëshirë kisha thonë këtë mision. E kuptoj. Po kuptom në që për të rujt koreksinë e tyre. E qartë. Nuk kisha përmend emra, po. Më rëndësi e thotë që 2-3 emra do të jenë. Absolutisht po. Ok, të shohim. Kryetar, a mund të kemi ndonjë ndeshje miqësore, më fal, para ndeshjes me Maqedoninë, a ju përshtatet orarit, qoftë Kosovës, qoftë potencialisht ekipeve tjera që të luajnë ndonjë miqësore para ndeshjes me Maqedoninë? Jo, nuk do të ketë, sepse nuk përshtatet orarit dhe duhet të jemi thjesht do ta kemi në kamp, sepse këtu na bën edhe një para kësaj ndeshës me Maqedoninë duhet të mirëmi sepse janë afër ndeshjet. Dhe duhet mirëmi tash nuk e dim ne si Kosovë që jemi jashtë, me shku duhet të bëjmë rezervimin edhe në Gjeorgji, edhe në Bielorusi sepse nuk e dim cila. Kështu që do të jem e ke që ishte që nuk do të luajmë në Prishtinë dhe ndeshja do zhvillohet qoftë cila kalon do. Dhe
Po sigurisht që duhet marrë masa në organizim në dy klubet, në dy shtetet për njëherë. Për faktin që nuk e dim kush do të bëhet, është afat shumë i shkurt, domethënë 3-4 ditë. Kush do të fitoj, kush do të kalojë në finale? Kështu që nuk do të kemi kohë, do ta bëjmë në kamp grumbullues tonin, po nuk do të kemi kohë për ndeshjen e cor. Në fakt nuk ka edhe data. Po. Kryetar, kalojmë me një temë tjetër, nuk ke qenë ka kohë në emisionin Sport Show, janë grumbullu temat, kështu që sonte duhet me diskutu gjitha. Gjithçka doni, çka doni, gjithçka. Jam shumë i hapur. Flasim për stadiumin kombëtar. Dy partitë që po pretendojnë të formojnë qeverinë, po thonë që stadiumi kombëtar nuk do të ndërtohet në Drenas. Cili është komenti juaj karshi kësaj dhe cili është qëndrimi i Federatës Futbollit Kosovës? Unë këtë stadion se kësha bëtë temë politike, kjo në fakt është e qeverisë, e bënë për futbolin, për federatën e futbolit, dhe ashtu si që kam vendosë, qëndrimi federatës futbolit është ku do dhe të bëtë, aty ku është, që në bëtë, do më thënë, gjitha fizibiliteti, gjitha ato, apo ishtë doshtë sa ma shpetë më bëtë. Ne kemë dëshirë dhe na duhet një stadion i tilë të bëtë sa ma shpetë. Nuk kisha pas dëshirë më futë në politike, më bëtë temë politike. Sporti është jashtë politikës dhe sa më larë politikës, në këtë kuptim. Po, sigurisht, po. Shteti që e bënë... Ata po vlasin shumë ma shumë se federata këtë dritë. Shteti që e bënë këtë... Përfitimi tjera, kërë është e kuptush me pse. Shteti që e bënë këtë. Okej, ata se cila partijo, se cilë organizat, dhe ta materializat si domë për veti, por e vërteta është kjo, dhe na e mojmë pikrisht në këtë drejtim, federatën e futbolit, sigurisht që do ta mojmë, dhe mi marrë vesh me komitetin ekzekutiv që do ta mojmë jashtë politikës, apo federata e futbolit është të gjithëve, ekipi kombëtar është të gjithëve, dhe se cili e ka një pjesë edhe të suksesit edhe të përgjegjësisë aty, sepse kjo është diçka shtetënore që kam dëshirë me nda me se cilin. Dhe nuk, absolutisht nuk kemi dëshirë që asni mi privu, asni njeri se lelemon ndonjë organizatë ose ndonjë media ose diçka. Mundohemi të jemi të barabartë për të gjithë, edhe atëherë kur ndoshta nuk kemi në mundësi të barabart, por sigurisht si federatë në futbolet dhe këtë qështë dhe të amojmë vetëm në sportet në futbol, dëshira jonë dhe qëndrimi jonë është në bëhet stadioni sa ma shpejtë se e kemi nevoj me deate për vetë faktin që ne kemi vetëm një stadion, kështë stadion është stadioni Fadil Vokri që li plëcon kushtet dhe kategoria 4 dhe duhet të adim të gjithë që nëse për një arsye apo tjetër nuk luhet një ndeshje në stadionin Fadil Vokri në Prishtinë, ekipi nacional ose ekipi kombëtar i jonit duhet të shkojë në Shkodër në stadion alternativ. Tani jem duke punuar qeveria, po ashtu e ka hapë ose e ka përfunduar nderin në stadionin Adem Jashari që do ta ketë kategorinë e 4. Është një lajm i mirë që stadionin në Drenas bëhet kategoria 3, e fiton tashmë në përfundim kategorinë e 3, dhe do të mundohemi që t'i bëjmë të gjitha stadionet tjera. Do të investohen paratë të qytetet e Mjeshorit sipërme. Po, në qytetet tjera ku janë kategoria 2, që çdo stadion ta ketë, çdo qytet ta ketë stadionin ku ekipi i tij, nëse shpallet kampion ose shkon në garat ndërkombëtare, që të mund të luajë parashikuesit e vet. Por me që jemi këtu, ndoshta e keni edhe pyetjen, besoj që më pyetni tash për shtimin e karrikave në stadionin Fadil Vokri. Pyetja e dytë para se të kalojmë te ajo, a keni ndonjë preferencë si federatë që ku vendoset stadiumi? Po, preferenca jonë është Kosova. Vetëm na marrën Kosova. Vrana territorit Kosovës. Më përshtatshme për stafin, për futbollistët, për tifozët. Kudo që bëhet ky stadion për ne është e përshtatshme, se Kosova është shumë e vogël. Domethënë është një orë tashmë autostrada që mbo është një orë kato që shkon. Ka dhe që shkon maksimumi një rrugë. E që do në menaqment kryetari, s'ka që e përgjigje konkrete. Oke, të stadiumi Fadil Vukri, cili është plani ose qka me ndonit bëne aty? Po, stadioni Fadil Vukri të e pa nevojen e këtyne shikuzve kështu. E kom mendu dhe e kom bo një projekt, unë mirë në dhe me ndërtimi e ju e dini, dhe e kom stafin tim e kom bo një projekt e til, i cili mund të shtohet dikun për rrëth 5.000 dhe 7.000 ullëse, e këmë bisedu edhe me kryetarin e komunës, që kryetari komunës hala e ka një projekt edhe një plan edhe më të mirë se unë, dhe më thonë që ta bëj si lojtë të ndere që ta marë një kompani ose 2-3 kompani të konkurojnë që të bëhet një zidhe me mire cila mund të bëhet për rritin e tilë, por unë jam idhëtar sa ma shpejt të bëhet dhe unë jam i gatshëm që në mars, nëse është i gatshëm kryetari komunës dhe komuna
si pronar e stadionit, unë jam i gatshëm në mars nga pjesa ime, nga mjetet e UEFA-s, të FIFA-s, të UEFA-s, sepse kom diskutuar edhe me UEFA, që është tjepen mjetet. Okay. Unë jam i gatshëm me pjesën time që të nisemi në mars. Por, kryetari i komunës besoj që i ka dhe mjetet e komunës, të cilat do të investohen aty dhe një projekt të përbashkët, që do del projekt shumë i mirë dhe do të kemi një stadion me 22.000, edhe pse, dikun rrëth 20.000, 22.000 vende, edhe pse stadionin nacional gjithësësina duhet, por kjo është njeni dhe tjetëri që do të bëhet stadion nacional dhe tjetë alternativi. Sigurisht që Kosova ka shumë nevoj për infrastrukturë. E këto të ishtë atëpës, kryetar, e kemi edhe, përmëndoj, qytete tjera, edhe të ke fundit në Kosovë luat futbol, nuk është veç Kosova që luan, e kemi Superligën, si do mos vitet të fundit është përmirësuar dukshëm dhe ekipet tani po dalje në arenë ndërkomtare. E kemi parë që në shumë komune e investuar projekt fantastik nga Federatën Bashkëpunim me UEFA-n, që është investuar në fushat me bari sintetik. A do të kemi investime në për stadiumet e qyteteve të ndotë Kosovës? Tani këtu i kemi dy projektet ndame. Jënë të përfundura një pjesë stadionët që i keni po në bashkëpunim me komunat dhe ministrin. Po. Sigurisht që janë edhe një pjesë cilë të stadionët duhet të fillojnë tani. Dhe bëhet Superliga me të gjitha ekipet e bojnë edhe ka një stadion Dims, se këto janë të dedikura për ekipet e Superligës, janë të dedikura me emër, por do të vazhdojmë projekti, ju nëse e mbani me anë, ose nëse e keni pasë shënim si media, ose ju si emisioni juj, unë e kom bashkë me komitetin e ekzekutive, kemi shpallë edhe një projekt të ri tjetër, që e kemi thonë 100 fusha në Kosovë. Ky projekt do të bëhet normalisht me paret UEFA-s, të cilën veç federata e kemi bë projektin dhe e kemi lancu. Sigurisht që do të është paracit në E3 dhe do të paracitet edhe në FIFA, në pjesën zhvillimore, që është forward programi i FIFA-s, dhe me komunat përkatëse dhe me ministrin prapë. Kështu që besoj që do të e ngrisin në qatë nivel infrastrukturën që zdo talent, ku do që jenë, zdo cep të Kosovës, të mund të zhvilloj aktivitetin e ti me baza materiale, që do të thotë nuk do të ketë asë një vend ku nuk do të ketë baza materiale të tilë ku ka nevoj, që ka talent. Një stadion, dresa dhe topa me bëllëk. Kështu që në qatë moment që është një komune, cila e bën bazën, e organizon bazën, e regulon tokën dhe bazën e stadionit, barën sintetik Federata Futbolit me nërja qënë. Kjo është thjesht lansimi këti projektit tim dhe kërkesa ime që zdo komun e ka mundësin që ta bëj komunën e vetë ma të rancishme dhe të pajis me një stadion ma shumë. E këtu i lusë të gjithë kryetarët e komunave tani që janë dhe qeverin dhe ministrin e arshëmi që li do tjetë në Ministrinë e Sportit të jetë asë kooperativ sa këj minister që ka qenë jashtëzakonisht bashkëpunus dhe të mundemi që të punojmë sa ma shumë edhe besoj këto e besoj plëtsisht që do të abojmë me gjithë organet tjera sepse edhe ata e kanë në interes edhe e kanë me dëshirë sigurisht jo vetëm me interes dhe do të bojmë Kosovën me shumë fusha sintetike stërvitore me këto stadionet të gjitha qytetet, si që thash, kategoria 2, kjo është projekti im dhe këtë do të zbatoj për sa kohët do t'jem në Federatën e Futbolit. Pjesën e 2 do t'lasim me disa opinionist për gjiron e 16 Superligës e Kosovës në futbol. Një koment lutem për këtë, për ecurin e këti edicionit Superligës. Kjo edicion, sigurisht që zdo edicion, që po vjen, jemi gjithmonë vite me vite, po mundohemi me sanu disa gabime ose disa të meta që mund t'i ketë një kampionat. Kështu ka ndodhe në kitë kampionat, sigurisht që është kampionat i rancishëm, rancin e vetë dveçante ka kjo kampionat, sepse nga kjo kategori tani mo shkojnë
4 ekipe dhe dhe kampionat e jashtëm do tjetë Superliga me 10 ekipe. Dhe veçuri tjetër është që shkojnë 3 ekipe në Evropë. Nga sezoni i ardhshëm faqe më ndërpej, me 10 ekipe. Me 10 ekipe. Si do tjetë sistemi? Sa do të shkojnë barazh, sa do të është vendos? Jo, sistemi parë është vendos dhe shkohet lojtë regull, ta? Nuk do të ketë më barazh, është hyrje dhe rami nga liga. Sa? Si zakonisht, 2 hynë dhe 2 bjenë. Okay. Dhe sigurisht që kjo pjesë e... Kjo pjesë e këtij kampionati ka shku, mendoj që ka shku mirë dhe edhe pse ka pas disa ankesa, kanë jenë në referim që mund të them që shumica e rasës ose përqindjet më të mëdha kanë qenë të mira dhe sigurisht se e vlerësoj si të mirë, pamërsisht që ndoshta ka pas disa ankesa me vend dhe disa sigurisht edhe pa vend, sepse në gjithë botën referimi është ajtë që është dhe shohim në për gjithë vendet dhe unë ma shumë do të mundona dhe mundu që të ruj investimet dhe investitorët e klube që me josh sa ma shumë që tjenë këtë pjesë dhe nuk kisha pas qefë që një segment i federatës si që janë përshamë organet tona që të ndikojnë aty të, në prishet e këti imazhës e dëshires dikuj, edhe pse në gjithë botën e shohim që gabimet pa qëllim të edhe mund ketë që i qumë njerëzore, por për kunder kësaj, ne jemi mundu që sa ma shumë të abim në situatë ma drejt dhe të jenë ma të kujdeshëm refert, që kemi thonë që çdo referi cili do t'i bënë gjatë një sezoni, 3 gabime, që vlerësohen që jenë gabime dhe dënohet për ato gabime, do t'ik nga kategoria, do t'jetë një kategori ma poshtë. Kjo është mundësia që na mund t'ja bojmë... është edhe... ullër ndo një, do kosh deri tash një kategori jo, ma poshtë? Ande, fatë mirë se shtjo. Okay. Ande jo, se është një sezon, nga kjo sezon, do me thonë. Okay, thon. Fine, okay. Dhe sigurisht, sezon, okay. Sigurisht që edhe në koordinim me FIFA-n, gjithë shka ju e dini që referton besoni që kanë në reputacion shumë të mirë, duke pas parasysh këtë reputacion dhe orde atyne, parasite shumë të mira, si do mos parasite ja gëncë nuzës, e cilë e karon jashtë zakonisht në mbresa të mira atje, po edhe të Besfort Kosumit që është treshi i dytë, dhe si federat ka vonë që kemi hi, me i pas dy treshi nuk është e pak, dhe kemi edhe një gjyqtare cila është që shumë shpejt do t'i bëhet treshja edhe asaj që t'jetë bashkarisht me treshën e vetë, dhe dy gjyqtare të tjerë në futsal, që do me thonë jemi të përfshirë në gjitha fushat në Evropë. Tani kërkohet edhe treshi tjetër, i tretë, për vetë faktin që kanë lënë reputacion të mirë dhe kanë tregu rezultatet të mira në Kosovë, edhe gabimet janë të mundshme, por gabime me qëllim nuk besoj që ka, sepse po dojmë dhe kemi dëshirë që të nxirret një kampion real si vjetë, do më thonë, i cili të shohim ne, deri ku mundet me shku, aji cili e ka meritu kampionatin, aji cili e ka meritu tjetë kampion, deri ku mundet me shku në garat ndërkomtare. Dhe nëse e shohim që nuk ka, nuk shkon më shumë se tani që kanë shku, nuk ka ngritje, atër do t'ulemi me gjithë ekspertet tanë që janë, dhe të shohim ku është gabimi që nuk mujmë na me hecë, për shembull, me ngrit ligën, edhe pse ju jeni dëshmitar dhe lirisht mund të them që ka ngritje edhe në ligë, edhe në kualitet, sepse ekonomia, investimi i njerëzve që kanë bënë për ekipe e ngrit edhe cilësinë, por ka ngritje edhe të referimit dhe të organet tona. Megjithatë, kur jemi te referimi dhe pakënaqësitë në referim, janë disa klube futbolli në Super League të pakënaqura me këtë pjesë dhe po kërkojnë krijimin e një lige private jashtë FFK-s. Si mund ta trajtoni këtë ose si mund të përgjigjeni ose cili është qëndrimi juaj kash i kësaj? Ligë private mund të ketë lloj-lloj ligash, por liga e pranuar nga UEFA dhe FIFA është liga të cilën organizon Federata e Futbollit. Nëse mund të thuhet ose nëse e quajmë ligë profesionale, që dojnë ta bojnë nëpërmes, domethënë siç bëhen nëpër vende si është liga, për shembull mund ta bojnë nëpërmes federatës, një njerëz i Federatës së Futbollit duhet të jetë përgjegjës sepse janë organet që duhet të drejtoj referat, kontroll, delegatë të tjera, është shumë punë e madhe dhe liga private të tjera, për shembull, mund të bëhen të luajnë për veti, por nuk mund të shkojnë në Evropë. Dhe nëse rastësisht, për shembull, ndodh, që këto duhet ta shpjegojmë dhe ta dimë saktë, nëse rastësisht ndodh që kampionati ka ndërpremje, ose ka bojkote, për shembull, mund të, që ky kampionat mos pranohet në UEFA FIFA, dhe si vjet mund të mos shkojë asnjë klub. Po nëse
Unë, për shembull, ose Federata e Futbollit, Komiteti Ekzekutiv, parashe, për dukur një të ndryshme dhuna në sport, kur disje ose parregullësi tjera, e pezullojmë kampionatin, ne, nuk, edhe në këtë rast, nuk shkon as kush në UEFA, në FIFA, në UEFA, dhe më thonë, në garat të UEFA-s, dhe dy vitet e arshme e ki automatikisht dënimin, që edhe në dy vitet e arshme as një ekip nuk shkon në UEFA ose në Ligat e Kampionve. Dhe nëse është kështu, do më thonë, du të me pasë shumë kujdes që unë nuk e kam atë përgjithsi dhe nuk e marë atë përgjithsi, nuk e kam atë drejt, gjithë këtë punë që e kam bo e thash pak ma herët, pa. Nga formimi Federatës së Futbolit, të ndorë nga organet atërshme, që kanë zhvillu garën ato kushte në bjetesis, që ka qenë Agim Bytyçi kryetar, në vazhdimësi Indir Recep Abdullahu dhe në vazhdimësinë tjetër Sabri Ashani dhe Fadil Vokri dhe në kohën kur është pranuar UEFA dhe dikush tash të vjen edhe nuk u nal asnjëherë futbolli për kundër këtij sene dhe dikush të vjen tash për teket e tij ose për interesa personale nuk tolerohet dhe nuk do të bëhet kjo në futbollin e Kosovës asnjëherë. Kjo do të bëhet për shembull nëse ka abuzime jashtëmaja që e sheh UEFA dhe FIFA se ne jemi të monitoruar. Nuk ka kësi raste dhe të kota jënë ato mendime, nuk jemi vitet 92 ama. Hajde të ndërprim, të rrisim ligën, ose të zbusim ligën, të rrisim e të bojmë për dëshirë dikujna. Nuk jemi mon ato vite. Jemi organet UEFA-s dhe të FIFA-s dhe sankcionet jënë jashtëzakonisht të mdhaja. Dhe nëse një klub për qefin e ti, nalet nga garat, besoni që dënimet jënë jo prej nesh, po prej UEFA-s dhe FIFA-s, mund tjetë ai ekip, që mund të shkon në ligën e fundit, që tani Kosova ka ligën e tretë, dhe do tjetë sigurisht 2 deri në 5 vjetë i dënuar që mund të shkoj, ndoshta edhe më shumë, se më varet prej kasit, që mund të shkoj në garat ndërkombëtare. Okay. Këto nuk ja kësha dashë dhe nuk besoj që do të ndodhë në Kosovë, sepse të gjithë ata që mirë me futbol, të gjithë ata që dhonë mjetë në futbol, sepse Federata Futbolit ekziston pikrisht për klube. Dhe në qatë moment që klube të shojnë që ka diçka abuzive nga Federata e Futbollit ose nga Krevi Federatës Futbollit, nga Udhëheqja Federatës Futbollit, klubet janë ato që e vendosin fatin ton. Vota e tyne jam unë këtu. Dhe vota e tyne, mandati im është në dorën e tyne. Po, të atyne që e përfaqësojnë klubet, të atyne që e përfaqësojnë gjithë shkafin në futboll. Okay, kryetar, kemi shumë për të bisedu bashkë me juve për shumë iniciativa që i keni marrë dhe që keni me i marrë. Disa i dim, disa nuk i dim, po besoj do të kemi raste dhe herave tjera. Sonte kaq kishim, të falenderojmë shumë që ishe me ne dhe të falenderojmë që ndave gjithçka me emisionin Sport Show. Faleminderit edhe juve dhe deshta më thonë edhe njerëzve të futbollit, ekipeve që realisht të futbollin do ta bëjmë bashkë. Dhe tash disa raste që janë, deshta me shpjegu pak disa raste që janë disa njerëz që të cilët për interesat veçanta në futboll po mundohen me bo thjesht një amulli në futboll që po mendojnë që ka zgjedhje, tash është tu shku mi thonë ka zgjedhje, nuk ka zgjedhje në Federatën e Futbollit dhe nuk do të ketë, sepse mandati im, nëse e kam për mu, mandati im është deri në 2022-ën dhe është vërtetu me këta kuvendar kanë votu. E pas kanë gabu, e ka vërtetu UEFA dhe FIFA dhe kjo është kështu, ndërsa antarët e komitetit tim ekzekutiv e kanë vazhdimin e mandatit tyne në për regione. Kështu që ne vetëm ja vërtetojmë mandatin dhe i lusë delegat që t'jenë të futbolit dhe klubet që t'jenë koshenë këtë punë dhe t'jenë të sinqertë këtë punë dhe të jenë ata të cilët dhe të vendosin vetë. Dhe në qatë moment që e shohin që Agim Ademi nuk ka që amedon për futbol, besonin që unë shkoj vetë. Nuk ka nevojë mi prish andrën në këtyn e fëmive, ne jemi tash në fazën kur duhet më përgadit për ndeshjet e kombëtares deri në mars, jemi në përfundim kampionatit ku duhet më pregadit që ti e të varin në sezonën arshme, që të ndihmojnë klubet tash dhe të bëhë strategia e futbolit, pra ndaj largë durët njerës të interesit për futbolin. Federata e futbolit është institucion, është brend, që nuk mund të bëj askusht ndryshe. E kështë ngu dorë, gozë e shumë, kretar? Absolutisht, jo e këmë ndryshë ngu dorë, po du me ecë drejtë. Dere sa unë jam ma japin mundësi në delegate e kuvendit dhe të klubeve që t'jamë në këtu, kome vepru edhe kome përnu drejt.
Presioni për lëkundjen e ulësës tuaj, a është më shumë nga njerëz të futbollit apo nga politika? Jo, s'ka politika, po njerëz që sëpërfaqësojnë futbollin. Nuk kam asnjë presion se si marr me ta, ju marr me punën dhe me drejt, por e po ta të arsyeshme dhe po ta të nevojshme, më thonë sepse në këtë kohë është u çarkullu një lajm që ka zgjedhën Federatë Futbollit dhe i dojmë në shkrimet e sanë, o njerëz nuk kanë. Deri në 2023. Apo ndihesh i rrezikuar kryetar? Absolutisht hiç. Me punën që jam të bo dhe që jam të punu, asë një rrezik nuk e kam. Nëse dojnë zhvillim, nëse dojnë përparim, dhe nëse dojnë me hecki të rrugën strategjinë e futbolit të re me komitetin ekzekutiv që e kemi, ja ku jam. Nëse menojnë ndryshe delegat, i falenderoj si më kam besu direktu dhe absolutisht asë një kas idhënim nuk e kam nëse vendosin delegat që unë më nuk jam. Por është afati, jënë zgjedhet, duhet me pas ajë cili dënë edhe ka pretendime tashmo tjetë federatë duhet, duhet ta ketë një program, duhet ta ketë një të shojnë njerës ka ka me bo, dhe jo në këtë formë vesh po kam dëshiru në, se s'pëm bëhet mu një favor ose një tjetër. Zagonisht ka bëhet shumë zëra, por që nuk kanë morë godzim me kandidu. Po jo më rëbur, asë një herë nuk kam e ndodhë kjo mo. Ka ndodhë në vitet tjera, aty në që ju ka këpu trafë ka në të dytën, më falni. Federata Futbolit ka esë shumë lartë. I falenderoj klubet dhe i falenderoj gjitha për një koreksi që ka nërdë, dhe ju kërkoj falë nëse në i herë kanë menu që është bëtë diska po dinë që Federatë Futbolit, jo nga une, po nga organet e Federatës Futbolit, të cilat jënë dhe e krymë punën, së në mas pak të e bëj punën aty, unë e bëj vesë menazmentin, nga ta dhe nëmën tyne, ju garantoj që asë një herë nuk do të ketë abuzime, gabime kemi, nuk i dim gjitha asë na, dhe asë unë nuk i di gjitha punën në Federatën Futbolit, po prandajon ata të cilet do t'jem bashkarisht me ne, dhe aty në ju takon mas shumë të përshamë të nga sugjerojnë, të nga tregojnë, sepse në bazë, nëse kanë ndonjë diçka që nuk është në regullë. Dhe naturisht edhe ju me dijat, gjithë herë, kritikat me venë ku jënë njërse orën dhe gjithmonë ju jam mirë njësë, po jo me dëshirën e dikuj ose për interesin e dikuj, asë një herë. Jo me tendencë. Oke, falënderit shumë kryetar, për ndryshe më rëdhen shumë mesaje, shumica prej tyre ishin nga Dardanët që jetojnë jashtë, qofë Skotësi, qofë vende tjera, edhe me zispresin rritin e stadiumit dhe sa më shumë me pos hapsir. Të rëjë sukses, shëndet, edhe po shpresojmë që Marsi, së rëzhin Marsi sti në seshte e konga, që të shkruhet historia në muajnë Mars, e kemë ndeshen me Mazdoninë. Falënderit shumë. Sigurisht historinë e shkruhet në Mars, dhe u shkru në shumë aspektet të politikës dhe të fatit tonë. Ka qenë Marsi, ka qenë shumë. Marsi në fatin e tonë, por sigurisht edhe në futbol. Ta shumë, falënderit shumë. Falënderit kryetar.